My fellow Americans, today our armed forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces responsible for the brutality in Kosovo. We have acted with resolve for several reasons. We act to protect thousands of innocent people in Kosovo from a mounting military offensive. We act to prevent a wider war, to defuse a powder keg at the heart of Europe that has exploded twice before in this century with catastrophic results. Përshtetasit kosovar, ky moment asnjëherë nuk do të harrohet. Kauza e tyre për liriu dëgjuan në të gjithë botën, më në fund. Genocidi serb u pranua dhe u njohë nga një pjesë e mirë e Europës. 24 vite më parë, 50.000 ushtarë të NATO-s dhe administrata e përkohshme e Kombeve të Bashkuara bërritën në Kosovë për ta çliruar nga sundimi barbar serb. Më 12 qershor të vitit 1999, pas 78 ditësh bombardimesh, të aleancës ushtarake perëndimore të udhëhequr nga Amerika kundër ushtarëve serbo-malazez në Kosovë, në Serbi dhe në Maltëzi, trupat e NATO-s hynë në Kosovë në misionin paqëruajtës që do të quhej KROF, duke dhënë fund luftës gati 2-vjeçare midis popullsisë kryengrise shqiptare të organizuar në radhët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe forcave ushtarake dhe policore serbo-malazeze. Ushtarët e partë NATO-s që hynë në Kosovë më 12 qershor ishin forca speciale të Norvegjisë dhe ato të shërbimit special aeror britanik, duke u gjetur ball për ball me trupat e Rusisë, të cilët një ditë më parë befasisht kishin marrë aeroportin e Prishtinës me qëllimin e ndarjes së Kosovës. Hyrja e ushtrisë së NATO-s hapi rrugën e kthimit në shtëpinë, tokën dhe vendin e tyre mbi 1 milion shqiptar të Kosovës, të cilët kishin përfunduar refugjat në 10 vende dhe 3-4 kontinente të botës. 12 qershori 99-s do të ishte kur kolona e tankëve të parë të NATO-s e prirë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës hynë në Kosovë duke filluar nga ora 05:17 minuta. Liria e Kosovës po vinte më pak se 3 muaj pas 24 marsit 1999 të fillimit të ndërhyrjes së aviacionit të NATO-s me bombardimet e pozicioneve të forcave kriminale serbe që bënin spastrim etnik, masakra e gjenocid kundër shqiptarve. Miloševiqi dhe qeveria e tij, tani me barrën e rënduar të genocidit dhe krimeve të luftës në shpinë, pranuan kapitullimin në Kosovë. Kështu, mbaroi një luftë e cila ishte drejtuar kundër vlerave perëndimore dhe civilizimit evropian. Mbaroi një luftë e cila me siguri Kosovën do ta kishte zbrazur nga popullata e saj autoktone shqiptare dhe do ta kishte destabilizuar në të gjithë vendet fqinje, por u çlirua plotësisht Kosova nga sundimi serb. Politika e saj ishte e pavarur, apo politikanët kosovar dhe shqiptar e kthyen gjakun, sakrificat, mirimin e mirave kosovar me interesat e tyre personale, pasi u gostitën nga sigurimi dhe shteti jugoslav. Sot në Kosovë gjendja e sigurisë në veri në 4 komunat me shumicë serbe vazhdon të jetë tensionuar. Edhe pse përpjekjet për të qetësuar gjendjen nga ndërkombëtarët kanë vijuar, një varg ngjarjesh ndodhe në veri të Kosovës. 4 komuna me shumicë serbe përbëjnë rreth 17% të territorit të Kosovës, që nga pas lufta rajoni ka mbetur në një gjendje të ngrirë, pasi autoritetet nuk arritën të shtrinë ligjin plotësisht asnjëherë. Kështu, zona u kthye në një burim të problemeve të sigurisë. Së fundmi, Kosova u bë lajm nga mediat ndërkombëtare pikërisht për situatën e sigurisë në veri. Por e gjithë kjo mos është një ndër skenaret e shkruara vite më parë nga qeveria serbe për të prishur marrëdhëniet miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Nëse është kështu, deri më tani skenari i tyre ka funksionuar plotësisht. Sot, Shteti i Kosovës ka kundër mikun e saj më të madh, që 24 vite më parë i solli çlirimin e vendit, pikërisht Amerikën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë dënuar ashpër situatën e krijuar në veri të Kosovës. Përshëndetje të dashur shikues, mirë se keni ardhur në emisionin Rrëfimi Juaj. Ne jemi si çdo të premte në orën 17
pranë jush në ekranin e televizionit MCN për të sjellur rrëfime të personazheve të ndryshme, por ditën e sotme kanë vendosur të sjellë rrëfime jo të një personazhi, por të një ngjarje. Bëhet fjalë data 12 qershori vitit 1999, ka pak ditë që ka kaluar, është dita e çlirimit të Kosovës. Sot të ftuar kam zotin Skënder Kapitin, një veteran i UÇK-s, jurist, historian, shkrimtar, publicist, studiues i moralit dhe të historisë. Zoti Skënder, ju faleminderit të masë që pranuat ftesën të jeni pjesë e emisionit Rrëfimi juaj. Familja juaj ka një kontribut tepër të lartë lidhur me UÇK-n. Keni qenë një nga mobilizuesit kryesor në Shqipëri, të cilët merrnit ushtarë që ishin të rekrutuar nga Europa, të cilët vinin në Durrës në Hotel Drenicën, qendra më e madhe mobilizimit të UÇK-s, kështu është quajtur, dhe i dërgonit në frontin e luftës. Restoran Drenica është pronë e vllajt vogël Gani Kapiti, i cili ka kontaktuar që herët me vullnetarët e UÇK-s, ka qenë i angazhuar që herët në çështjen kombëtare të Kosovës. Qysh në vitin 1998 aty erdhen të plagosurit e parë dhe që atë moment Ganiu e vuri në dispozicion të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Drenica Durrësit ka specifikën e saj të veçantë se ishte qendra më e madhe e mobilizimit të UÇK-s, kryesisht të vullnetarëve të lirisë që vinin nga diaspora, që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në të gjithë shtetet perëndimore dhe deri në Australi e Kanada. Pra, vepër të madhe këtë qendër e bën dhe ja dhan vendin meritor të lavdishëm pikërisht mobilizimi i madh. Përgjigja e thirrjes për mobilizim të përgjithshëm të ushtrisë qirimtare të Kosovës erdhen nga diaspora dhe nga të gjithë, edhe nga Shqipëria dhe nga trevat e tjera shqiptare. Bile më kujtohet se erdhi një më kujtohet mua se un kam qenë sekretar aty, më kujtohet se erdhi një vullnetar skocez me veshje kombëtare dhe kur i tham ne ku e morëve, po tha ngjova në televizor, tha se në Durrës të Drenicës mobilizohet dhe unë tha më erdha të shkoj edhe unë të kontribuoj për shlirimin e Kosovës. Pra aty kanë ardhur edhe vullnetarë të huaj. Se tani të themi ne se ç'është bërë ke Drenica Durrësit, unë jam edhe vllai i Ganiut, është puna të flasim ne më mirë, të themi diçka se çka thon tjerët ke Drenica Durrësit. Për Drenicën e Durrësit është shkruajt një libër, Adetarizmi jeton në Prerësi, në përjetësi, kushtuar familjes tonë, sepse ne këtë kontributin për UÇK-s e kemi trashëgimi dhe edukat nga prindrit tanë, nga babai dhe baftjari e Sadiku, të cilët qysh gjatë luftës së botërore, që kur kanë qenë të ri, kanë kundërshtu regjimin serb dhe regjimi serb i përndoqi dhe ata për të shpëtuar persekucionit genocidit serb erdhën në Shqipëri në vitin 1926. Më vjen mirë që kjo shtëpi lirie dhe tempulli i adetarisë pikërisht u pagëzua nga poetët dhe artistët. Këtu shkuan Gjevahir Spahiu, është ish kryetari i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Pastaj kemi edhe Bujar Muarremin, i cili thotë se emri i nderuar Drenica do të kujtohet gjithashtu edhe si kontribut adetar e patriotik i djemve të familjes së Sadri Kapitit. Ajo meriton që të bëhet një qendër edukimit adetar dhe patriotik të brezit të ri. Dhe kemi edhe një avokat Malindi, i cili thotë se i takon qeverisë të Tiranës dhe të Prishtinës që kjo të futet në plan programet mësimore si pjesë e historisë kombëtare ku brezat e rinj të ta vizitojnë rregullisht dhe ta njohin aktivitetin e saj. Zoti Skënder, unë duhet t'ju pyesja, çfarë karakterizon në data 12 qershor të vitit 1999, dita e çlirimit të Kosovës? Ditën e çlirimit të Kosovës 12 qershorin të vitit 1999, unë e kam cilësuar pavarësia de facto e Kosovës. Dhe në atë unë kam argumentuar se me 12 qershor të vitit 1999 u realizua, jo plotësisht, por pjesërisht, aspiratat e shqiptarëve të lidhjes shqiptare të Prizrenit, që ishte për një shtet të bashkuar kombëtar. Dhe
pas 150 vjetësh luftë dhe qëndrese mbi njerëzore të popullit heroik të Kosovës, u bë e mundur qirimi i Kosovës po mendimin vendimtare të NATO-s. Pra, de facto, qirimi është pavarësi. Dhe e kam shkruajtur në librin tim Triumfi i Kombit që vonesa për shpalljen e nuk duhet të ishte ndodhur vonesa për shpalljen e pavarësisë së Kosovës në mënyrë deklarative, por menjëherë sapo qiru Kosova, duhet të shpallej pavarësia Kosovës, sepse zgjatja e periudhës së shpalljes pavarësisë i jep kohë që Beogradi dhe komplet makinerisë shtetërore akademike, politike, filozofike, financiare manipulative, spekulative, të bëj të gjitha përpjekjet për të sabotuar konsolidimin dhe njohjet ndërkombëtare të Kosovës, ashtu si kurse është edhe sot. Sepse shpallja pavarësisë Kosovës pikërisht me datë 12 qeshor ose në një periull shumë më të hershme, e gjente Serbinë të diskredituar botërisht sepse kishte kryer një krim dhe një genocid të jashtëzakonshëm të përmasave të atila të papara që nga lufta dytë botërore. Dhe tjetra që un kam shkruajt po te libri Triumfi i Kombit si projekt i bashkimit kombëtar, i kam kërkuar politikës kosovare që kur mos të jepet të drejta serbëve në Kosovë as më tepër asgjë nga ata që duhet të jepet atë shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Ato nuk e patën parasysh, pavarësisht se serbët janë minoriteti që gëzojnë liri dhe të drejta më shumë se çdo minoritet tjetër në çdo shtet të botës, politika serbe vazhdoi përpjekjet e saj për të krijuar një mini shtet brenda Kosovës dhe fal kësaj ata arritën që të realizojnë një marrëveshje siç është marrëveshja e bashkisë së komunave serbe. Dhe tjetra i kanë porositur politikanët e Kosovës që të kenë kujdes, sepse politika djallëzore dhe shumë hipokrite e Serbisë do të mundohet gjithmonë që të prish dhe të vej gurë në rota aleatëve të shqiptarëve, që shqiptarët të lejë pa aleatë. Dhe ata do të përpiqen të bëjnë ç'është e mundur për të prish marrëdhëniet e shqiptarëve me SBA-n. Këtë duhet ta ketë gjithmonë parasysh politika në Kosovë dhe në Shqipëri. Edhe Shqipëria sot duhet ta ketë parasysh këtë që aleati jetik, strategjik, besnik i shqiptarve janë SBA-t. SBA-t ne duhet t'i kemi aleat të përjetëshëm, sepse pa ndihmën dhe kontributin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk dihet se si mund kishte shkuar historia e Shteteve Shqiptare. Skënder Kapiti, UÇK-n e ka quajtur këmbësoria e NATO-s, pasi ishte ushtria më e re në Europë, ajo lindi në Kosovë, e cila atëherë ishte një koloni e Serbisë, ku kjo e fundit kishte instaluar aparatin shtetëror genocidial anti-shqiptar. Specifika e saj e veçantë është se ndërkombëtarizoi çështjen kombëtare shqiptare, duke detyruar shtetet të fuqishme europiane, të cilët në vitin 1913 coptuan plotësisht Shqipërinë, ndërsa këtë herë do të ndërhynin për stabilizimin e situatës. Ushtria Qelimtare e Kosovës është ushtria formacioni më i lavdishëm kombëtar në historinë e Shqipërisë. Tash thon pse? Sepse Ushtria Qelimtare e Kosovës lindi në Kosovë, e cila ishte një koloni e Serbisë, dhe Serbia në çdo vend kishte instalu aparatin e saj shtetëror, genocidial, shovinist, antishqiptar. Pra, në këto kushte filloi veprimin Ushtria Qelimtare e Kosovës. Ushtria Qelimtare e Kosovës është ushtria më e re në Europë. Cila është specifika e veçantë e Ushtrisë Qelimtare të Kosovës? Ushtria Qelimtare e Kosovës ka meritën e madhe se dalja e saj në skenë e ndërkombëtarizoi sikur ndonjëherë, jo vetëm çështjen e Kosovës, por çështjen kombëtare shqiptare, e ndërkombëtarizoi problemin shqiptar të pazgjidhur në Ballkan. Dhe tjetra, Ushtria Qelimtare e Kosovës ka meritën e madhe sepse i detyroi shtetet europiane më të fuqishme si Gjermaninë, Francën, Italinë, Britaninë e Madhe. Pra, këto shtete të cilat kishin qenë ato që në traktatin e Londres të vitit 1919 kishin
çoptu Shqiprin. Pra, i detyroi për të bërë një far korrigjimi, po kuptohet, me daljen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se ato, atyre të kënë roli, dhe pra, unë ndresh një diçka, unë ndresh pjesërisht a i gabim në vitin 1913. Dhe, merita tjetër UÇK-së është kjo, i detyroi për herë të parë në historinë e Shqipërisë, që të mblidhë një konferencë ndërkombëtare si ajo e Rambojes, po për herë të parë me shqiptarët brenda, me përfaqësues shqiptarë, si janë bërë konferenca të tjera, si konferenca e Shën Stefanit, ajo e Berlinit dhe e Londrës, por pa shqiptar, vendimet janë marrë pa shqiptar. Pra, kjo është merita më e madhe e ushtrisë qëllimtare e Kosovës. Vlerët e së cilës janë të jashtëzakonshme. Merita më e madhe për mua, deri më sot, është dalja e ushtrisë qëllimtare e Kosovës. Sepse, shumë jam entuziazmu kur mora vesh se u formua ushtria qëllimtare e Kosovës. Sepse vetë fjala ushtri qëllimtare e Kosovës pashmangshmërisht do qëndë në qëllimin dhe krijimin e shtetit Kosovës, shtetit pavarur dhe pashmangshmërisht drejt bashkimit kombëtar. Pas shqiptarë cilët nuk e kanë dashur këtë ndjenjë antitarizmi një bashkim kombëtar. Tashi, përderisa përgjithsisht tendenca e shqiptarëve është për bashkimin kombëtar, nuk mund të themi për atë pakis që nuk është për bashkimin kombëtar. Ata mund të jenë një pakis të cilës shofin shkurt, nuk e din historinë, nuk ju intereson interesi kombëtar. Ku do në botë ka njerëz të tjilë, por tendenca është, ka qenë dhe ëndra shqiptarëve është bashkimi kombëtar. Kjo është e pashmangshme. Zhgënjime më e madhe është kjo, pabesia, tradhia dhe korrupsioni politikës. Sepse politika punon pandershmërisht kundër demokracisë dhe patriotizmit. Politika është e lidhur me korrupsionin. Korrupsioni e devijon politikën. Pra, deri tashi zhgënjimi më i madh, jo vetëm minimi, por edhe joti besoj, edhe i pjesës dërmuese shqiptarëve është politika. Sepse politika punon pandershmërisht kundër patriotizmit. Dhe po ju them edhe këtë, që politika shqiptare, kam shkruajtur te libri Triumfi i Kombit, politika shqiptare, deficitet më të mëdha dhe mungesën më të madhe e ka mungesën e virtytit të patriotizmit dhe demokracisë. Lidhja demokratike e Kosovës me drejtues Ibrahim Rugovën bëri bashkë të gjithë shqiptarët kudo që ndodheshin, në kushtet ku Serbia kishte nisur reprezalet e shqiptarëve të Kosovës, duke i hequr dhe autonominë që mbarte në vitin 1974. Në këto kushte, Rugova arriti të krijonte një shtet paralel, duke sfiduar Jugosllavinë. Nga ana tjetër, Skënder Kapiti shpreh se ndihmesa e shteteve europiane, e cila mbërriti në Kosovë, ishte një ndër borxhet e kthyera. Europa ka shumë borxhe kundrejt çështjes shqiptare, por ne ende nuk kemi mësuar se si t'ia kërkojmë atyre këtë borxh. Lidha demokratike e Kosovës me drejtues Ibrahim Rugovën ka meritën e madhe sepse ajo i grumulloi në këtë parti kombëtare shqiptare të gjithë shqiptarët. Pra, për herë të parë u bë unifikimi i të gjithë faktorit politik shqiptar. Pra, 97% e shqiptarëve u lidhen me LDK-n. Problemi ishte këtu se në kushtet e reprezaljes të që bëri regjimi Miloševićit duke ja hequr edhe autonominë që kishte Kosova në vitin 1974, Rugova arriti të krijojë një shtet paralel që e sfidoi Jugosllavinë. Pra, ka këtë merit, sepse lëvizja e tij ishte paqësore, kuptohet, sepse nuk mundi Kosova që të përballej ushtarakisht në atë kohë me regjimin e Miloševićit, që ka qenë një ndër fuqit më të mëdha ushtarake të Europës. Pra, Rugova pati guximin, se kishte edhe intelektualët e tjerë, por askush nuk e mori për sipër për ta kryer veprën e Rugovës. Po do themi ne që ajo nuk diskutohet, që pa luftë nuk fitohet shtetësia, nuk ta fal kush pavarësinë, duhet sakrificë. Dhe po ju kujtoj një diçka, meqense është 12 qershori, po është edhe 10 qershori i vitit 1878, lidha shqiptare e Prizrenit. Po duhet të themi këtë që kur rrezikohej komplet substanca shqiptare në Ballkan për të coptimin
ke shtetet shoviniste fshinje, Bismarku u pa shpreh që Shqipëria është një shprehje gjeografike. Por ama duhet të dim një diçka, se me 10 qeshor, kur u formua lidha shqiptare e Prizrenit, kur filloi dhe kur krisi pushka për liri, pavarësi, ishte kjo e cila i ndërgjegjësoi kancelerisë evropiane në Berlin. Pra, ishte lufta, ajo që e ndërkombëtarizoi dhe shtoi për zgjidhje çështjen shqiptare. Dhe pavarësisht se ne kemi sot dy shtete, Shqipërinë dhe Kosovën, por ama një diçka duhet ta kemi parasysh, që të gjithë miqtan aleati ynë Shebaja thotë që çështjet janë të pasgjidhur në Ballkan. Dhe këtë ne duhet ta kuptojmë, se çështja e pasgjidhur në Ballkan janë është Shqipëria, Bashkimi Kombëtar. Dhe po kështu duhet ta kemi parasysh që edhe Angela Merkel, ish kancelare gjermane, kur e pyetën pse ndihmon shqiptarët, i tha: "Ja u kemi borx, sepse masakra dhe coptimi i shqiptarëve u bën në dy luftrat ballkanike, shekullit 20. Pra na e kanë borx, por ne duhet të dim ta kërkojmë këtë borx. Dhe duhet të punojmë gjithmonë për ta rritur. Pra, përderisa ne nuk e kemi nuk është realizuar zgjidhja e problemit kombëtar, që është krijimi një shteti të bashkuar shqiptar, pra do kemi probleme, sepse të shtetet fshinje rreth përqark nesh, të gjitha shtetet fshinje slave dhe Greqia janë ndërtuar mbi troje shqiptare. Se sa do rrezohet dhe kur, këtë e kemi në dorë ne, dhe realizimi i bashkimit kombëtar bëhet vetëm kur të konsolidohen dy shtetet e pavarura shqiptare dhe të realizohet demokracia. Këto janë dy kushtet të cilat i paraprin bashkimit kombëtar. Përplasjet në veri të Kosovës për Skënderin është një skenar i shkruar vite më parë, që në kohën e çlirimit të Kosovës, UÇK-ja duhet të vendosë flamurin e saj në të gjithë kufijtë e Kosovës dhe të shpallte pavarësinë e saj në atë moment. Ajo duhet i thoshte ndërkombëtarëve të futen në kazerma, duke treguar në formë demonstrative se çlirimi i vendit erdhi prej tyre. Problemi në veri, Serbia do të përpiqet duke ndërkombëtarizuar dhe duke ja paraqitur botës që ekziston një shqetësim serb. Problemi i parë është ky, që në kohën që u çliru Kosova, puna parë që duhej bë ishte që të siguroj territori. Pra kudo në kufirin e Kosovës të ishte flamuri shqiptar. Dhe tjetra, kur hynë trupët e NATO-s, ushtria shqiptare e Kosovës duhet të dilte dhe t'i thoshte ndërkombëtarëve që futuni në kazermë, sepse ne e kemi çliru Kosovën. Pra në mënyrë demonstrative, në dukje. Tjetra duhet ta kishin shpallë pavarësinë. Dhe tjetra është ajo që unë i kam porositur qysh në vitin 2008 kur u shpall pavarësia. Çfarë t'ju jipni serbëve në Kosovë, aq duhet t'i kërkoni edhe shqiptarëve në Luginën e Preshevës. Dhe përderisa Serbia kërkonte bashkësi të komunave me shumicë serbe, edhe politika e Kosovës duhet t'i kërkonte me këmbullje. Edhe ne duam bashkësinë e komunave shqiptare në Preshevë. Të tre komunave, Medveç, Preshevë, Bujanovë. Pra, ajo nuk u bë. Ajo nuk u bë. Ama Serbia punoi. Punoi. Politika shqiptare nuk ishte në nivelin e duhur, se zakonisht neve në paq nuk jemi aq luftarak sa jemi në luftë. Kjo është dobësia jonë. Pra, ajo nuk u bë. Serbia tash arriti që të krijojë një marrëveshje, të nënshkruajë një marrëveshje për bashkësinë e komunave serbe. Pasojat janë këto. Pra, qeveria aktuale, Kurti Osmani, e ka të trashëguar këtë. Dhe serbët do bëjnë maksimumin për ta ndërkombëtarizuar këtë si problem, për ta paraqitur para botës se në Kosovë ekziston një problem serb. Pra, ata punojnë me akademi, ata punojnë me ideologji. Pra, në Serbi nuk vendos presidenti. Për atje punon Akademia Shkencave, punon Kisha, punon Sigurimi, pra ka një strategji, ka ashtu, kurse këtu në Shqipëri, për shembull, dhe në Kosovë, gjithçka i lehet në dorë kryeministrave dhe qeveritarve. Pra nuk kemi një strategji akademike kombëtare.
duhet një strategji kombëtare, ku çdo politikë që të vinë në pushtet të jetë e përgjeshme para asaj strategjie. Për Skënder Kapitin, formën se si sillet politika shqiptare tregon se e ka në dorë agjenturat e huaja, shteti Jugoslav, i ka rënjët e vjetra me popullin ton, që në monarkinë e Zogut, duke ndihmuar të vinë në pushtet, e më pas atë komuniste. Shqetësim mbetet politika pas viteve 90, nga ngjarjet e rënda kombëtare të krijuara, dëshmojnë qartë se është para arse e tyre për Kapitin. Vetë zhvillimi i ngjarjeve bën të kuptosh se kundërshtari punon. Ati intereson se shkatrimi i shtetit armik të vi vetë nga politikanët e tyre. Në politikën e Shqipërisë, të gjithë e pranojmë që kanë dorë agjenturat e huaja në mënyrën se si sillet politika shqiptare. Tash edhe kemi këtë që edhe monarkia e Zogut erdhi në pushtet me ndihmën e pashiqit të mbretërisë së Jugosllavisë. Po kur vjen me ndihmën e tyre, kuptohet sepse vjen me ndihmën e tyre, sepse ju intereson atyre. Edhe Partinë Komuniste të Shqipërisë ishin emisarët Jugosllavë që e formuan. Po edhe në mënyrën se si zhvillohen ngjarjet në Shqipëri, në gjatë këtij tranzicioni, ngjarje të pahijshme me pasoja të rënda kombëtare që na kanë lënë të fundit në rrugën e integrimit evropian, në rrugën e zhvillimit të mirëqenies. Pra, që mbeti Shqipëria gjithmonë problematike, problem edhe për dhe kokëqarje, edhe për bashkimin evropian dhe për SHBA-t. Pra, ka diçka që s'shkon këtu. Unë nuk mund të them direkt ose me saktësi se kanë ato, por vetë zhvillimi i ngjarjeve tregon se armiku punon. Dhe armiku punon në mënyrë të tillë sepse ai aty t'i intereson që ta shkatërroj dhe ta dëmtoj njëran një kom tjetër, armiku gjithmonë ka qejf që dëshiron që pushteti dhe politika e shtetit të jenë antipublike, të jenë kundër interesit të qytetarëve vet. Por ai ishte vetëm shteti i Serbisë ai që nuk dëshironte çlirimin e Kosovës. Kapiti tregon faqen tjetër të historisë. Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të ndërhynin për të stabilizuar situatën, Serbia kur nuk do ta lëshonte Kosovën, pasi gjithmonë ka qenë mbrojtur nga shteti rus. Rusia e quan Serbin djalin më të madh të saj. Strategjia serbe gjithmonë ka pasur me qëllim të shkataroj marrëdhëniet miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por politika jon duhet të punoj fort që kjo miqësi të mos lëkundet. Kjo pyetje që po bëni ju më kujton atë që më ka thënë babai im që kur isha i vogël. Ai më thotë kështu: Kosova nuk shqirohet pa luftë dhe pa mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk shqirohet pra, sepse Serbia nuk e lëshon Kosovën, pasi ajo ka prapa aleatin e saj të madh, në atë kohë ishte Bashkimi Sovjetik, sot është Rusia. Edhe sot dhe gjithmonë Rusia ka qenë mbrojtësja e Serbisë, që quhet edhe djali i madh i Rusisë, Serbia. Pra, politika shqiptare duhet ta ketë një diçka të qartë gjithmonë, që të punoj për forcimin e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse, e thash edhe në fillim, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk di si do kishte shku gjendja e shqiptarëve në Ballkan. Dhe Serbia ka një strategji të tillë që ajo gjithmonë do të përpiqet për të futur gurën rrota dhe për të na prishur marrëdhëniet miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra neve duhet të kemi parasysh që aleatin e madh Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë ta pyesim dhe ta dëgjojmë. A është vlerësuar sakrifica, lufta e kontribuesve dhe dëshmorëve të luftës? Nuk ka gjë më keq për ata individ të cilët spekulojnë mbi sakrificat, vujtjet e brezave të rënve dhe dëshmorëve. Pra, ata të cilët që për ndonjë kontribut të vogël
të merituar që kanë dhënë për kombin, këtë ta shfrytëzojnë për interesa personale, pasurore dhe pushteti. Këta i bëjnë dëmin më të madh. Dhe mashtrimi dhe spekulimi me këto vlera të luftës, i qon ato në një tradhti, jo të deklaruar, po veprimi të qon në tradhti, sepse tradhti do të thosh, të mashtrosh, edhe të gënjesh, edhe të vjellësh, edhe të pasurohesh, edhe të korruptohesh në mënyrë antiligjore dhe korruptive. Ne shikojmë që shumë familje dëshmorë sot do të themi që janë larguar fare nga Kosova, kanë dalur tepër të shkënjyer dhe kjo unë duaj që t'jap një mesazh për to nëpërmjet këtij emisioni dhe me ju. Shikojmë që shumë familje dëshmorë është pothuajse jetojnë sërish në varfëri apo janë larguar komplet nga Kosova. Shiko, pyetja jote e ka brenda dhe përgjigjen. Pra, është ajo që thash edhe më parë, që ata të cilët spekulojnë vlerat, luftën, gjakun e dëshmorëve, pra ato i përvetësojnë ato dhe nuk interesohen për ato. Për vujtë të sakrificat të dyre. Kjo është një fatkeqësi e madhe. Mosmirënjohja dhe mos respektimi i vlerave është gabimi më i madh që mund të bëhet në një shtet. Edhe këtu në Shqipëri, jo vetëm i vlerave të sakrificës, sa po dalin dhe jo vetëm vlerave, po edhe mos vlerësimi i intelektualit të mirësillt, mos vlerësimi i kontributorit, mos vlerësimi i ndershmërisë, edhe i ndershmërisë, por të kundërtat, blerja e ndershmërisë, blerja e postit, blerja e virtytit, ato e dëmtojnë shoqërinë. Korrupsioni dhe tradhtia e shkatrojnë shoqërinë. Kuptohet? Ai që i prinë është politika. Dhe kur korrupsioni arrin që ta kapë shoqërinë, aty është shumë e vështirë për dalë në dritë në një gjë e mirë. Korrupsioni dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e luftojnë korrupsionin. Pse luftojnë? Merremen, ato e quajnë korrupsionin kërcënim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne po na ndihmojnë vetingu që erdhi në Shqipëri pikërisht për këtë, për të luftuar korrupsionin, për të çliruar shtetin dhe demokracinë nga kapja që është bë me korrupsionin. Pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne po na ndihmojnë sepse pa drejtësi, pa sistem drejtësie, pa shtet ligjor, është i kërcënuar shteti, është i kërcënuar shoqëria. Pra rreziku më i madh sot në Shqipëri dhe në Kosovë është korrupsioni, sepse korrupsioni i jep hapësirë veprimit edhe armikut. Dhe armiku gjithmonë punon që për të bërë të keqe një qytet, për t'ia çuar një qeveri të keqe, të korruptuar. Këtë ka ajo se duke pëqyer një qeveri të keqe dhe të korruptuar të një populli, ai popull vun, ai popull largohet, ai popull i dëmtohet ndjenja patriotizmit, atë dashuria. Pra, kjo është edhe realiteti në Shqipëri. Skënder Kapiti, i rrjedhur nga një familje kosovare, prej vitesh është i njohur me masakrat dhe genocidin serb, donë se shumë shqiptar para viteve të 98 nuk i besonin një gjë të tillë. Kapiti shprehet se Serbia ka projekte të shumta se si të dobëj shqiptarët nga Ballkani dhe në vend që sot të bëhë një gjyq për genocidin serb, tani Serbia ka arritur që të bëjë probleme akoma në Kosovë. Unë me origjinë jam nga Kosova. Dhe se çfarë masakrash ka bërë Serbia, nuk i ka bërë vetëm tani në kohë. Strategjia serbe ka qenë djeg, shkatro, dëbo nga trojet shqiptare dhe e ka arritur qëllimit. Në Shqipëri, fatkeqësisht, opinionin e Shqipëri nuk ka përjetu genocidin dhe kur dikur, para se të ndodhte kjo e fundit me regjimin e Miloševićit, kur i tregoja se çfarë kishin, çfarë masakrash dhe çfarë genocidi kanë bërë historikisht serbët, nuk e besonin. Dhe u desh kjo e fundit që Shqipëria të mësoj se ç'është genocidi dhe ç'është janë serbët. Serbët e kanë detyrën, shqiptari i vdekur është i mirë, e kuptoni ju? I keni parë në stadium në ndeshje futbolli, vrite shqiptarin.
Pra, Serbia si strategji që në mesjet e ka asgjësimin e komeve jo serbe në Kosovë, asimilimin e tyre, ka projekte se si ta ti dëbojnë shqiptarët nga Ballkani. Gjithmonë, qysh në kohën e Sardushanit me Ilija Garashaninin me ideja e madhe, pra Serbia nuk është puna që ka kryer masakra. Serbia ka kryer masakra të mëdha gjatë luftrave balkanike. Ka pasu etnikisht 700-700 shqiptare që janë për te i Kosovës, deri në Nish. Po kështu ka bërë Malizi, po kështu ka bërë Macedon, po kështu ka bërë edhe kjo, ka bërë edhe Greqia. Pra, genocidi serb, në vend që Serbis t'i bëhet një gjyq për genocidin serb, tashi, Serbia ka arritur që të bëj probleme akoma në Kosovë. Për Skënderin, politika Tiranës asnjëherë nuk e ka pasur problem çështjen shqiptare. Ajo duhet të ndihmoj Kosovën dhe Luginën e Preshevës konkretisht dhe të mbrojë interesat e shqiptarëve kudo në Ballkan. Çudi për kapitin, do të mbetet gjithmonë fakti se politika shqiptare para se të çlirohej Kosova, asnjëherë nuk thoshte se ajo duhet të ishte një shtet i pavarur. Politika e Tiranës nuk e ka pas kur problem të saj çështjen shqiptare, çështjen kombëtare. Politika e Tiranës gjithmonë ka punu për sundimin dhe i takon Tiranës që ajo të interesohet edhe sot për shqiptarët jashtë kufive në Malzi, ta ndihmoj konkretisht Kosovën, ta ndihmoj Luginën e Preshevës, jo me 50.000 euro për një spital, siç tha kryeministri i Shqipërisë, 50.000 euro për një spital në Preshevë. Nuk është kjo zgjidhja. Politika e Tiranës duhet ta drejtoj dhe të mbroj interesa shqiptare kudo në Ballkan. Ashtu siç porositë edhe kancelara Merkel që Shqipëria e ka për detyrë të ndihmoj shqiptarët kudo jashtë kufive të saj. Pra, na thonë tjerë se ç'duhet bëj Shqipëria, ose ashtu si dikur Madeleine Albright, ishte sekretare e shtetit, i thoshte politikës së Tiranës, si ka mundësi që ne kërkojmë për Kosovën më shumë se Tirana? Ose si ka mundësi që politika e Tiranës, deri kur u shpall pavarësia, nuk thoshte asnjëra që Kosova duhet të jetë shtet i pavarur, me përjashtim të kur ishte president Alfred Mojsiu, i cili ja tha në Beograd. Pra, ne nuk duhet të presim edhe shumë se çfarë na thonë të hujt. Të presim se si e kanë mendjen ato, por duhet edhe ne, politika jonë të kërkoj në maksimum të drejtat shqiptare kudo që janë, edhe në diaspor, t'i dali zot edhe shqiptarve ku janë atje. Ai ka interesuar në herë dhe është interesuar në herë politika shqiptare në këto 100 vite për të bërë diçka të mirë për Shqipërinë. Më thuaj, Shqipëria që ndodhet sot për 100 vite shtet në këtë gjendje, është thjesht prej papërgjegjshmërisë të politikës shqiptare që ka parë vetëm interesat e veta personale, një politikë egoiste, një politikë arrogante, që si ka interesu ndërtimi dhe konsolidimi i një shteti të fortë shqiptar. Pra, kurse ka bërë këtë, si mund pretendohet se ka punu për çështjen kombëtare? Kur thot edhe Merkel që Shqipëria duhet përgjigjet për ato, sepse nuk përgjigjet pra prandaj thonë edhe thujt, ose kur thot tjetri pse ne kërkojmë më shumë për Kosovën se sa Shqipëria, ose për shembull kjo e fundit, ky mini Schengeni ose ky Ballkani i hapur pa e njoft Serbia Kosovën. Jo, politika e Tiranës duhet të thoshte kështu: njëf Kosovën që të bëjmë Ballkanin e hapur. Zoti Skënder, ju jeni autor i 4 librave. Filloj me Njeriu, filozof, etik dhe politik, Triumf i kombit, 5 letra drejtuar kombit, Moralokracia. Cila është esenca e këtyre librave dhe se si ka nisur motivi për t'i shkruar? Frymëzimi për t'i shkruar këto libra më ka ardhur nga zhgënjimi që kam pasur gjatë këtij tranzicioni në Shqipëri. E thash edhe më parë që demokracia dhe patriotizmi janë dy virtyte deficitare të politikës shqiptare. Është keq funksionimi i
politikës që ka quen në keq funksionimin e demokracisë. Dhe kuptohet që në themel të këtyre, për mua frymëzim është patriotizmi, nacionalizmi, morali. Dhe për këtë arsye, unë fillimisht kam shkuar librin Njeriu, politik, etik dhe filozof. Sepse pa dituri nuk ka zhvillim. Dhe Njeriu filozof do të thot Njeriu i ditur, pra njerëzit duhet të dinë. Tjetra Njeriu filozof etik, që do të thot Njeriu duhet të jetë me moral, sepse morali është ai i cili e dallon Njeriu nga kafsha. Dhe tjetra është Njeriu politik, pra Njeriu duhet të merret me politikën, ta njohë politikën në mënyrë që ta kundërshtoj politikën, ti kundërvijet politike, sepse politika punon për interesa personale dhe grupore, nuk punon për interesa. Dhe demokracia është ajo e cila e pengon politiken për të realizu antidemokracinë. Kjo është Njeriu filozof. Pra janë tre dimensionet e Njeriu. Atë liber, që është shumë i vështirë, më ka kushtuar shumë kohë. Dhe të gjithë këto, të katër librat, unë i kam realizu falë një studimi shumë të thellë, të lodhshëm dhe të mundimshëm të filozofëve më të mëdhej botëror dhe të atyre shteteve të lavdishme që kanë realizu kombin e tyre, që kanë realizu shtetë kombet e tyre. Dhe i kam përshtat në kushtet e Shqipërisë. Triumfi i kombit, disa e kanë quajtur projekt, në librin tim Triumfi i kombit, çfarë do thotë? Duhet të triumfoj kombi, sepse është ajo që thash, sepse shqiptarët akoma nuk e kanë zgjidhur problemin kombëtar në Ballkan. Dhe që të realizohet triumfi i kombit, po ta është projekt aty si realizohet triumfi, pra fitoria e kombit, konsolidimi dhe forcimi i shtetit kombëtar, ku çdo qytetar të punoj për kombin, për adheon, por ama edhe adheo të jetë djepi i qytetarëve të vetë, ku ata të këndë garantuar lirin, jetën, pronën, dignitetin, personalitetin. Pra, edhe qytetarët, shqiptarët, kanë detyrimet të sakrifikojnë për kombin, për adheon, për qytetarët, por ama edhe shteti kombëtar ka detyrime që t'ja bëj jetën të lumtur, të sigurt. Dhe kjo është aktualisht sot, është parashikuar aty se si do të bëhet. Dhe pse po ikin shqiptarët sot? Pikërisht sepse nuk është realizuar shteti i së drejtës, shteti demokratik. Si shikoni politikën në Shqipëri? Politika në Shqipëri, në librin Triumfi i kombit kam shkruajtur një kapitull të veçantë, Vizioni i një politike të re. Në atë libër kam thënë shqiptarët duhet që të kenë një vizion të ri, po cili të jetë vizioni i ri. Vizioni sot i shqiptarëve të jetë antipolitika. Do thotë dikush që thotë kjo antipolitika. Antipolitika dhe kuptimin e kësaj, jo që mos merret në politikë, por ta ndëshkoj dhe ta dëboj këtë politik të keqe nga pushteti dhe t'i hapet rrugë një politikë të re, të ndershme dhe të sinqertë me popullin, një politikë që t'i ketë në plan parë interesat publike dhe kombëtare dhe jo interesin privat, personal, si që ka sot. Imi drejt fundit e intervistës, të shironi, të thoni diçka tjetër? Ju uroj suksese në punën tuaj, në punën fisnike tuaj që gjurmoni dhe interesoheni për personazhe dhe ngjarje të tilla, sepse një gjë ta dini, shumë heronj janë të heshtur, shumë heronj dhe kontributor nuk duken, sepse ata nuk i le politika dhe interesi politikës. Fatkeqësisht, politika këtu kene, deri më sot, është mbi interesin e përgjithshëm dhe atë kombëtare. Faleminderit që ishit pjesë e këtij emisioni dhe kështu të dashur shikues, mbyllet ky emision për ditën e sotme. Ne të shikohemi të premten tjetër në orën 17 në ekranin e televizionit MCN për të dëgjuar rrëfime të personazheve të ndryshme. Deri atëherë, bashkëmirëpafshim.